Dashin, do jeni shumë të logjikshëm gjatë kësaj jave dhe do të arrini të sillni edhe vërtetësi që u kanë dalë së fundmi. Ju që keni një lidhje, do të bëni përpjekje të mëlla për të përmirësuar marrëdhënien me partnerin. Do jeni të gatshëm edhe të hiqni dorën nga disa gjëra të shtrenjta që më parë nuk keni mundur kur. Nëse jeni beqar, do hallakateni kocë së koti me disa persona pa vlerë dhe do të humbisni disa mundësi shumë të vlera. Në punë do doni ta bëni çdo gjë me korrektësi dhe do të shqetësoheni në momentin kur gjërat të mos ju ecin ashtu siç duhet. Financat do të jenë goxha të paqëndrueshme, kështu që mundohuni t'i frenoni sa më shumë shpenzimet. Demi, Marsi do ju bëj shumë energjik dhe të motivuar, por nga ana tjetër pak sa të padruar. Shmangni me çdo kusht impulsivitetin. Nëse keni një lidhje, kjo javë do të jetë mjaft e bukur. Do të ndjeni gati për të provuar çdo emocion të ri me ato që dashuroni dhe nuk do të ndjeni as pak të brengosur. Ju beqarët do të ndjeni mirë ashtu si qeni, miqt do ju ftojnë diku dhe do të argëtoheni pambarimisht. Në punë do keni të vështirë të ruani postin që keni, sepse gjendja do të jetë goxha e tensionuar dhe shumë dhe usurmojnë në pikat më të dobëta. Për financat nuk ka për të qenë një javë as pak e favorshme. Matëni disa herë para se të hjellni të hapë, sepse do të futeni në probleme serioze. Binjakët, nevoja juaj për të rënë në sy dhe për të vlerësuar do të jetë e madhe këtë javë. Mund të ndërmerrni edhe rreziqe për të arritur atje ku doni. Nëse keni një lidhje, sidoqë që vinë punët, do t'i jepni prioritet absolut partnerit. Mund të vini çdo gjë tjetër pas dore vetëm për të mbajtur atmosferën të ngrohtë. Për ju beqarët gjithashtu perspektivat do të jenë të mira dhe mund të takoni persona me shumë vlera. Në plani profesional nuk do të keni ndonjë anike të madhe, edhe në disa momente mezi do e kaloni kohën. Vetëm parat do ju mbajnë për të mos hequr dorën dhe gjithçka. Shpenzimet kryeni me sa më shumë maturi që të mundeni, nëse nuk doni të keni probleme. Gafaria, do jeni shumë pasiv këtë javë dhe do ju mungoj kreativiteti gjatë gjithë kohës. Ju të dashuruarit do keni një javë të zakonshme dhe as pak problematike. Bëni ato që do të ndjeni pa menduar për të nesërmen. Nëse jeni beqar, do keni shumë sukses në dashuri dhe do të futeni në një tjetër etapë. Emocionet do të jenë të njëpasnjëshme. Në punë do të jeni shumë korrekte dhe do vazhdoni shtruar ato që keni nisur. Shifat do ju përgëzojnë për çdo gjë që keni arritur dhe mundet edhe t'ju ofrojnë një postë të ri. Mendoni mirë para se të veproni. Nëse jeni rehat aty ku jeni dhe nuk keni pretendime të mëlla, vazhdoni të qëndroni në postin tuaj. Në të kundërt, pranoni propozimin e shefave tuaj. Financat do të dobësohen paksa për shkak të shpenzimeve të konsiderueshme që duhet të kryeni. Luani, të privilegjuar nga Venusi do të jeni shumë interesant në çdo fushë dhe askush nuk do të mund t'ju refuzoj. Nëse keni një lidhje, asgjë nuk do t'ua prish harmonin bizodoruese. Do të kujdeseni mjaft për njëri tjetrin dhe momentet pasionante nuk do të kenë të ndajnur. Beqarëve do ju rëndoj pafundësisht vetmija, me gjitha të nuk do e lëshojnë veten dhe do të marrin gjërat me shumë optimizëm. Falë Jupiterit, në punë nuk do të keni probleme. Mund t'ju pranohet edhe një kërkesë e bërë dhe do keni më shumë besim tek vetja. Nëse keni menduar për ndonjë hap të madh në këtë javë, do të gjeni momentin e duhur. Të ardhurat do të jenë goxha të mira, megjithatë nuk është momenti për të eksperimentuar. Virgjëresha, ka mundësi që gjatë kësaj jave të keni probleme, megjithatë sensi juaj i humorit do ju bëj të kaloni gjithçka më me lehtësi. Askush nuk do të kuptoj se çfarë do të ndjeni në brëndësi. Ju të dashuruarit nuk do të shikoni shumë qartë gjërat dhe mund të jeni disa hapa të gabuara. Nëse keni për të marrë vendime, shtyrini ato për më vonë. Ju beqarët do fidoni dashuri që ka afat shkurtra, por të jetë emocionuese. Çdo gjë do të jetë ashtu si ju e keni anduruar. Në punë do të lodheni shumë dhe do e ujni pak sa ritmin. Nuk do të jeni më aq produktiv sa më parë. Gjithsesi, në planin financiar, mundoni të gjeni zgjidhje sa më të shpejta për problemet që keni nëse nuk doni që situata të rëndohet. Pesoria, për shkak të ndikimit të menjëhershëm të Merkurit dhe Uranit, humori juaj do të ndryshojë shumë shpesh. Nëse keni një lidhje, do të keni frikë të fisni hapur për çdo gjë, edhe në disa momente do ju duket sikur marrëdhënia me partnerin nuk ka për të qenë
Asnjë vlerë ashtu siç ju e keni menduar, por ju gaboheni. Ju beqarët nuk do të jeni në humor shumë të mirë për të joshur dhe për të filluar lidhje. Në punë do të keni shpirtin e revoltës dhe do të kërkoni me ngujnë të drejta tuaja. Deri në fund të javës, gjithçka do të jetë zgjidhur. Gjendja financiare do të mbrohet nga Venusi dhe për asnjë moment nuk do të gjendeni në vështirësi. Vazhdoni me të njëjtën mënyrë menaxhimi. Akrepi. Gjatë kësaj jave nuk do t'i duroni dot kontradiktat dhe do të mundoni të bëni të pamundurën për të ruajtur një ambient sa më të ngrohtë. Jeta juaj në çift nuk do të ketë probleme. Do të jeni më logjik, më të duruar dhe gati për të provuar çdo emocion të ri. Ju beqarët mund të përvadheni me disa zhgënjime nëse tregoni të pamatur. Bëni shumë kujdes me çdo hap që do të jeni. Në punë do të jeni më të motivuar dhe do përfitoni pafundësisht nga disa propozime që do ju bëhen. Ju i dini aftësi që keni dhe do të jeni të bindur se mund të arrini lart. Me shpenzimet mos spekuloni në asnjë moment nëse nuk doni të mbeteni pa para shumë shpejt. Shqiptari. Gjatë kësaj jave do të kemi energji dhe vullnet për të bërë çdo gjë. Do të ecni përpara me shpejtësi dhe shumë vetë do ju adhurojnë. Edhe pse puna do të ketë rëndësi më të madhe, ju që keni një lidhje, do kaloni momente shumë të këndshme dhe do të keni dëshirë të qëndroni pranë partnerit dhe të dashuroni pa i lënë vetes limite. Ju beqarët do të ndjeni goxha mirë pranë personave që do të takoni dhe nuk do të nguroni as të hidhni hapa. Në punë vërtet do keni pak të vështirë të ndiqni disa rregulla të reja që janë vendosur, por kjo nuk do të thotë që nuk do të arrini atje ku doni. Buxheti do të jetë i kënaqshëm sepse kohët e fundit keni marrë masa dhe keni me agjuar të gjitha parat me kujdes. Britsjapi. Java e sotme do të jetë e qetë dhe pa ndonjë emocion të mallë. Do jeni shumicën e kohës pasiv dhe pa dëshirë për të ecur përpara. Jetës tuaj në çift do t'i mungojë paksa alegria, ose do të ndjeni pa dëshirë për të bërë diçka, ose do të zgjoheni me nerva dhe do të debatoni për çdo gjë me partnerin. Ju beqarët nuk do të doni të fidhoni lidhje serioze, pasi do të josheni vetëm nga aventurat momentale. Në punë duhet të përvishni mëngët dhe të përmbushni çdo detyrë që do ju kërkohet. Mos thoni asnjëherë jo pa provuar fillimisht. Buxheti nuk do të jetë i shkëlqyer, por goxha inkurajues. Gjendja e financave ka për të qenë shumë herë më e mirë nga më parë. Ujori. Saturni do të ndikojë pozitivisht këtë javë. Do të reflektoni më shumë nga më parë dhe do të jeni më të qliruar për gjithçka. Marrëdhënia në çift do të jetë më ngrohtë, do merreni vesh shumë mirë me atë që dashuroni dhe nuk do të mërziteni për asnjë çast së bashku. Ju beqarët gjithashtu do të keni një javë tuaja më të lumtura, sepse do të takoni personin e zemrës. Në punë do ju ofrohet një post të ri, por duhet të bëni të duruar dhe të recni me ngadalë. Çdo gabim do të jetë të dëmit tuaj dhe në të mirë të atyre që ju kanë nat, ndërsa në planin financiar do ju mundoj për kujdesi dhe mund që dalin edhe disa vështirësi të vogla, qësësi po morët masa situatë të të stabilizohet shumë shpejt. Peshqit. Do jeni karizmatik dhe mjaft të vendosur, çdo gjë do ta merrni me tepër optimizëm. Për ju që keni një lidhje, këtë javë nuk do të jetë shumë e lehtë, do të keni kontradikta të vazhdueshme me partnerin, edhe nuk do të arrini të bini dakord për atë që ju beqarët do të jeni më të gatshëm për të provuar emocione të reja dhe mund të dini edhe me personat që do ju ftojnë. Në punë do ta keni të vështirë të dëgjoni ato që do ju thonë, sepse do të jeni të zonë me detyrat e dhëna. Mos reagoni ashpër sepse mund të merrni kritika. Me shpenzimet mirë është të mos i teproni sepse keni për të futur në situata pa rrugdalje.